Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur miqtë që të gjendeni, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kujdes ndaj pleqeve. Pleqet tanë janë ata të cilët ishin sebeb dhe shkak të ekzistencës tënde, pas Allahu Dhul Gjelal. Pra e kaluara jonë është sigurt dhe ajo është prindi yt, është gjyshi yt, është gjysha jote. Ke kujdes ndaj ati, nga se gjyshi yt dhe gjysha jote mbështeten të flenë, por nuk gjenë gjurë. Ata ushqehen, por nuk ngopen. Ata busqeshin, por nuk qeshin. Ata qeshin, por në moment ju dalin lotët. Atyre ju dhem largimi yt. Ata kanë nevojë për ty, kanë nevojë për prezencën tënde. Atyre ju dhem largimi yt. Atyre ju dhem edhe prezenca jote në moment kur ti je i angazhuar dhe i preokupuar me telefonin tonë celular. Ata kanë nevojë për dhuratat tona, por dhurata në veshje, dhurata në ushqim, nuk ju bën gjë. Dhurata e cila ju duhet, është zemra jote. Zemra jote është pranvera e zemrave tyre. Fytyra jote është ngjyra e pranverës në sytë e tyre. Ke kujdes për pleqet tanë, nga se ata janë edhe në moshë, edhe në afërsi të Zotit më shumë se ne. E duat e tyre janë më afër Zotit. Mos Zot që luten keq për ne, e duat e tyre dëgjohen prej Zotit. Ata kanë nevojë për prezencën tonë. Ata kanë nevojë që ne të ulemi dhe t'i dëgjojmë. Dhe të shohim se çka duan të nxjerrin nga zemra e tyre. Gjyshi dhe gjyshja janë plakur. Janë plakur edhe ndjenjat e tyre. E kanalet e loteve të tyre janë hapur, dhe pa pritmas lëshën lot, dhe lëshën lot. Dhe ti ja i cili ju afshin lotet dhe ju posjesh në ftyrë, i vetmi ilaç që e shëron zemrën e tyre. Bëhu pushim i zemrave tyre, bëhu pranverë për zemrat e tyre, se Zotit ta kthen, nga se te Allahu të mirat kthehen me të mirë. E shpresojmë që e mira të cilën e mbjell të korrish në 10 dhe më shumë prej tyre, e ditën e kiametit kofsh në mbrojtjen e Zotit. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.